Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Teksa Shqipëria filloi përgatitjet për ndeshjen me Spanjën, mundësitë që ajo të mund të kalojë grupin mbeten ende shumë të paqarta. Me fitoren e djeshme, Spanja shkoi në kuotën e 6 pikëve para në grupin B duke siguruar kalimin për mëtej. Pastaj vjen Italia me 3 pikë, ndërsa Shqipëria dhe Kroacia me nga 1 pikë. Por ne kemi avantazhin e golavarazhit dhe në renditje jemi të tretët. Në këto kushte Shqipëria duhet me dëmos të fitojë ndaj Spanjës të ënën dhe nga ana tjetër duhet që Italia të humbasë me Kroacinë. Edhe në rast fitore e Italisë dhe Shqipëria nëse ja del që pas Spanjës të renditet e treta, mund të shpresoj për mëtej si e treta e më e mira e grupeve, por kjo do të varet nga rezultatet e ndeshjeve të tjera në grupe. Golin e Edin Bajramit pas 23 sekondash në Italisë hyri në historinë e Europianit. Menjëherë fanela e tij u ble me një çmim të lartë në ankandin organizuar nga faqja Matchworn Shirt. Për fanelën e Bajramit u pagua 5.792 euro. Ofertat e tjera për fanelat e futbollistëve të kombëtarës ishin më të ulta se 1.000 euro. Të ardhurat do të shkojnë për projekte bamirësie. Sport. Rikthehet në stërvitje kapiteni i Francës Kylian Mbappé. Sulmuesi 25 vjeçar pritet të jetë në fush kundër Hollandës pasi të hundë në sfidën e parë të vendit të fituar 1-0 kundër Austrisë. Mbappé u përplas me futbollistin austriak Kevin Danso. Hollanda është ekipi që kapiteni i Francës ka shënuar më shumë, ndërsa e ka tundur rrjedhën 6 herë në 5 sfida të luajtura. Gjelat i fituan 2 përballet e fundit me tulipanët në kualifikueset Euro 2024 në shtëpi 4-0 dhe në transfer 2-1. Polonia kreu përgatitjet e fundit për takimin kundër Austrisë. Skuadra e drejtuar nga Mikhail Probierz do të kërkojë fitoren e parë në grupin D në kampionatin evropian, por edhe përfaqësuesi austriak e drejtuar nga Ralf Rangnick kërkon suksesin e parë. Trajneri polak flet për përballjen e radhës në Olimpia Stadium të Berlinit. Shpresat e Polonisë janë të mëdha që në këtë përballje të jetë kapiteni sulmuesi Robert Lewandowski. Edhe tek Austria ka pozitivitet përpara takimit. Trajneri Rangnick pret që në fushë të jetë Lewandowski, ndërsa e bëri të qartë se skuadra e tij nuk do të ndryshojë vetëm për shkak të sulmuesit të Barcelonës. Pasi shkaktoi befasin më të madhe të Giro së parë në grupet europiane, Slovakia synon të jetë sërish fituese. Ukraina është pengesa e radhës për skuadrën e Francesco Calzona. Fitoria kundër Belgjikës zgjati rekordin brezilianës në drejtimin e Calzonas, që kur mori drejtimin në gusht të vitit 2022, Slovakia ka humbur vetëm 4 nga 19 ndeshjet dhe ka marrë pjesë në këtë european me 2 humbje, të dyja ndaj Portugalisë. 4 nga ato 7 fitore kualifikuese erdhën pa psuar. Ndërsa Ukraina u posht 3-0 në ndeshjen e parë të grupit nga Rumania, shenja pozitive për skuadrën e Rebrov, është se ata nuk kanë humbur ndeshjet e një pasnjëshme që nga shtatori 2020. Ky do të jetë takimi i 9 në historinë e këtyre dy kombëtarëve me bilancin që flet në favor të Ukrainës me 3 fitore. Slovakia ka fituar 2 dhe 3 kanë përfunduar në barazim. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.